të gjithë dinë që drejtorat marrin urdhër nga shefat e tyre. Pa tjetër, por prokurorët shikojnë letrat, në kuptimin që kush ka firmosur, kush janë shkelësit, dhe nuk janë drejtor të zakonshëm. Pra, 5 drejtorët e Bashkisë Tiranës janë nga më të rëndësishmit e Bashkisë Tiranës dhe kanë menaxhuar miliona euro dhe kanë abuzuar me miliona euro. Ka përgjegjësi juridike dhe ka përgjegjësi politike. Ne shikojmë që kryeministri spanjoll, për shkak se gruaja e tij po hetohet për korrupsion, ka pezulluar funksionet e tij dhe kompetencat e tij. Nëse ai standard do përdori në Shqipëri, ne nuk do kishim kryetar bashkie në detyrë, apo disa ministra, apo qeverinë shqiptare, sepse kur zëvendës kryeministri është në arati, ministrat dhe disa ministra janë në hetim, apo janë të dënuar, do thotë që standardi jonë për korrupsionin, apo për luftimin e saj të shumë i ullët, si që të rgojnë raportet dërkomtare. Raporti Dash e thoshtë të këtë, që korrupsionin është kapidar dhe... Po, më falë, edhe e thoshtë për qeverin, po e thoshtë edhe për drejtësin. Korrupsion, ndërhyrje politike, presion. Po, pa tjetër, do hënë, vetingu vazhdon akoma, nuk është një proces që ka përfunduar, edhe pse 50% dhe magistratëve janë larguar nga sistemi, sepse nuk dinin se sa para kishin, rasti Zhukri, që nuk justifikonte dot 900 milion lek të vjetra, si ku i kishte marrë dhe si i kishte bënë. Kjo tregon shumë se sa njerëz në sistemin ton nuk dinë se sa pasuri, se sa vila, se sa hotele, se sa gjëra të tjera kanë dhe nga i kanë marrë. Ne e dimë që nga përvoja apo nga raportimet e mëparshme që Shqipëria dhe drejtësia shqiptare ka qenë në treg, shite dhe plie. Pra, që ka korrupsion në sistem, ne e dimë shumë mirë. Që kemi krijuar një organizëm si SPAK për ta luftuar, është okay. Por SPAK ka 702 dosje dhe propozimi për tës është që të ketë ndihmësa ligjore, shqiptarë ligjore që mund të ndihmojnë punën e tyre. Por SPAK nuk është panacea, nuk është ilaçi i të gjithë problematikave të sistemit. Pra vetë sistemi duhet të ndryshojë frymë dhe model dhe duhet filloj nga shkolla e magistraturës e cila ka jo pak probleme dy ditët të fundit. Pra aty ku bëhet entry level, pra hyrja, duhet jetë me standard dhe jo të prishet skantroni apo ajo e që vlerëson pikët e studentëve, sepse hidhen hije dyshimin. Ne kemi akuzuar sistemin si sistemi plepave, ku njerëzit bënin kurse 6 mujore dhe futeshin në sistem, kur ne tani shikojmë që nga 79 fitues na dalin 121. Pra që pas vlerësimit me letër, apo me sy, ka dalë më shumë fitues se që nxirë të sistemi elektronik. Pra ka hije dyshimi dhe sistemi dhe ata që kanë përgjegjësi për ruajtjen e sistemit të drejtësisë duhet të ndërhyjë për të pasur pak transparencë. Dua edhe një koment të fundit për akuzat e djeshme të gazmendjes.